Bashkimi bën fuqin, kjo fjale urt populore ka marrë forme edhe për rastin e Shatërvanit të Durrësit, i cilësuar monument historik. Qytetarët durrësak përmes një peticioni arritën mbledhjen e 6000 firmave kundër heqjes apo zhvendosjes së tij. Aktive ka qenë edhe lufta e forumit për mbrojtjen e trashëgimisë, ku Artan Lame, një nga pjesëtarët, ka dalë hapur kundër heqjes. Mbledhja e djeshme e Këshillit Kombëtar të Restaurimeve solli një zhvillim të ri që për iniciuesit e peticionit kundër heqjes së Shatërvanit përbën betejën e parë të fituar. Nëse qoftë ministria, qoftë kryetari Dako, nuk marrin parasysh vullnetin qytetar, ne do të hymë në një grevurie. Politika dhe bashkia duhet na dëgjoj dhe do të na dëgjoj. Për para zëriton janë të pafuqishëm. Këshilli i Kombëtar i Restaurimeve vendosi që t'i kërkoj bashkisë së Durrësit arsyen se përse do t'a heqë Shatërvanin 84 vjeçar, i ndërtuar rreth viteve 30, cilësohet si një monument historik që për shkak të specifikave nuk mund të vendoset në çdo pjesë të qytetit bregdetar.